Para se të filloj me video, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Doktori i epurdhër, mos i bëni këto gabime me vajin e ullirit, po dëmtoni shëndetin. Të gjithë tashmë e dim se vaji i ullirit ka përmbajtje specifike për organizmin dhe është shumë i dobishëm për ne, por disa njerëz mund të bëjnë edhe gabime me përdorimin e tij. Ne këshillohet që ta përdorni gjithmonë me kujdes dhe ta zgjidhni produktin më të mirë për shëndetin tuaj në mënyrën e duhur, dhe duhet të evitoni disa gabime. Nëse ju zgjidhni të bëni këto gabime të zakonshme, nuk duhet të përdorni vajin e ullirit. Është një gabim të mendoni se versionet e këqija të vajit të ullirit kanë më pak kalori. Në fakt, një lukë të vogël çdo ditë me vaj ulliri do të merrni rreth 120 kalori, rreth 14 gram yndyrë. Gjithashtu, parashtesa e lajt nuk i referohet vlerës kalorike, por ngjyrës dhe shijes së vajit. Shkencëtarët nga Kalifornia erdhën në përfundimin se shija e idhur e vajit ullirit nuk do të thotë domosdoshmërisht se ai është i prishur. Ndonjëherë bëhet fjala vetëm për përgatitjen e lartë të antioksidantëve që përmban. Që vaji i ullirit të qëndrojë më gjatë, mos e mbani atë në ndonjë vend të ngrohtë dhe të ndritshëm. Vendet më të mira për ruajtjen janë në raftin e kuzhinës, të cilat janë larg nga aparatet elektrike, të cilat shkaktojnë edhe ngrohje. Gjithashtu, kushtojeni vëmendje që vaji të ruhet në ndonjë shishe qelçi të errët dhe në një vend të thatë. Nëse megjithatë e mbani në ndonjë vend të ngrohtë, polifenolet do të ndryshojnë në cilësinë e vajit dhe do ta bëjnë më të keq. Megjithatë, edhe cilësia e vajit do të jetë më e rëndë. Mos e mbani në frigorifer sepse mund të trashet dhe të humbas vlerat e tij. Rreth afatit të përdorimit ka edhe shumë konfuzione. Nuk është e vërtetë se vaji i ullirit mund të zgjasë me vite të tëra nëse ai ruhet si duhet. Nga momenti që e hapni atë, mund ta përdorni atë rreth një vit, sepse pas kësaj kohe do të humbas vlerat. Është e këshillueshme që brenda 2 viteve vajin e ullirit ta keni përdorur, ta keni konsumuar dhe ta keni harxhuar në mënyrë që të mos humbas vlerat e tij. Vaji i ullirit ekstra i pastër është në top listën e super ushqimeve më të mira për shkak të benefiteve të ndaje shëndetësore dhe shijes së tij të veçantë. Vajrat e ullirit përmbajnë yndyrna të shëndetshme, antioksidantë dhe vitamina. Një shishe vaj ulliri duhet jetë patjetër pjesë e kuzhinës sonë. Gjithashtu, sipas ekspertëve dhe nutricionistëve, ka 7 gabime kryesore që tentojmë të bëjmë kur përdorim vajin e ullirit. Jo të gjitha vajrat e ullirit janë njësoj, ndaj jeni më të kujdesshëm me përdorimin e tij për të evituar kështu edhe gabimet e mundshme. Vaji i ullirit mund të ndryshojë nga cilësia dhe produktet e përpunimit, gjithashtu edhe nga mënyra se si e realizoni. Gjithashtu një tjetër gabim që bëni me vajin e ullirit është edhe ruajtja e tij. Një nga gabimet më të zakonshme që ne bëjmë është ruajtja e vendit në diell ose në produkte të nxehta. Kjo mund të shkaktojë prishjen e vajit të ullirit dhe në temperaturën e dhomës ose të ambienteve të magazinës ku mbani ushqimet, do ta keni më të lehtë që të merrni edhe vlerat e tij. Gjithashtu, vaji i ullirit ka gjithmonë një datë skadence dhe nuk duhet të kalojë asesi kjo datë. Nëse e përdorni më shumë se 24 muaj të njëjtin vaj, atëherë ai do të ketë humbur vlerat më të mëdha të tij. Prandaj është e këshillueshme që vaji i ullirit të konsumohet brenda 24 muajve, mundësisht në vitin e parë, kur edhe vlerat e tij do të jenë më të larta për organizmin. Edhe pse vaji i ullirit zë një vend të veçantë dhe të rëndësishëm në kuzhinën tonë, në fakt, pirja e tij do të lejojë të merrni përfitime maksimale, njëhet për efektet pozitive për zemrën dhe mrekullinë që bën në trupin e njerëzit, që shkojnë edhe për tejkë saj. Prandaj, sipas brejt saj, do të rendisim vlerat kryesore që do të marrë organizmi juaj nga përdorimi i vajit të ullirit, si në pamjen e jashtme, ashtu dhe në organizmin e brendshëm. Vaji i ullirit është një produkt shumë i mirë për shëndetin e lëkurës, duke ofruar përfitime të larmishme edhe në vlerat e saj. Vaji i ullirit është një përbërës thelbësor në shumë produkte kozmetike, redukton skuqjen e intjen dhe ngadalëson shfaqjen e rrudhave. Vaji i ullirit ka veti të fuqishme antibakteriale dhe shërben gjithashtu si një dezinfektues natyral. Ai ndihmon edhe në humbjen e peshës.
Shumë studime kanë treguar se ndjekja një diete mesdhetare e cila është e pasur me vajin e ullirit ka efekte pozitive në peshën tuaj trupore. Më shumë se 180 njerëz morën pjesë në një studim 3 vjeçar që provoi se konsumi vajit të ullirit në dietën tuaj do ju ndihmojë gjithashtu në menaxhimin më të mirë të peshës dhe reduktimin e kileve të tepërta. Vaji i ullirit është një tjetër produkt shumë i mirë për shëndetin tuaj të trurit dhe si tillë mund të sjellë shumë vlera. Konsumi i rregullt i vajit të ullirit heq grumbullimin e pllakave brenda qelizave të trurit. Këto pllaka mund të shkaktojnë sëmundjen e Alzheimerit, sëmundjen më të zakonshme mendore në botë. Njerëzit që pinë rregullisht vajin e ullirit kanë një memorie më të mirë se ata që mbajnë një dietë me pak yndyrë. Vaji i ullirit është një produkt shumë i rëndësishëm për shëndetin e kockave. Vaji i ullirit ndihmon njerëzit që vuajn nga artriti reumatoid. Kjo funksionon më mirë kur kombinohet me vajin e peshkut, një burim i acideve yndyrore omega-3. Përbërësit që gjenden në vajin e ullirit përmirësojnë dhimbjet e kyçeve dhe ngurtësimet e mëngjesit që shkaktohen kryesisht nga artriti. Vaji i ullirit do të zvogëlojë edhe inflamacioni. Pasurimi i dietës suaj me vajin e ullirit dhe ushqime të tjera me acide yndyrore omega-3 zvogëlon inflamacionin në trup. Nga ana tjetër ndihmon në parandalimin ose shërimin e gjendjeve të ndryshme të lëkurës të shkaktuara nga inflamacioni. Ai përmirëson gjithashtu edhe shëndetin e zorrëve. Disa lloje të bakterieve që jetojnë në stomak mund të shkaktojnë ulçër. Vaji i ullirit është të provuar se lufton bakterie dëmtuese disa prej të cilave janë rezistente ndaj antibiotikëve. Vetëm 30 ml vaj ulliri në ditë mund të shkatrojë bakteriet e dëmshme në më pak se 14 përdorime. Vaji i ullirit është një produkt shumë i mirë për njerëzit që vuajnë nga diabeti, duke mundësuar edhe mosrritjen e niveleve të sheqerit në gjakë. Vaji i ullirit këshillohet të përdoret në mënyra të ndryshme. Nëse jeni të sigur për përdorimet dhe cilësinë e tij, atëherë vazhdoni dhe përdorni atë në dobi të shëndetit. Kështu do të arrini të merrni edhe vlerat më të mëdha për trupin. Vaji i ullirit ka përfitime për trupin dhe për tretjen. Për shkak të përdorimeve të shumta në kuzhinë, vaji i ullirit mund të bëhet një zgjidhje e shkëlqyer edhe për fytyrën dhe për trupin tuaj. Përbërësit kryesor për të cilën përdoret vaji i ullirit është antioksidanti fuqishëm që rigjeneron lëkurën dhe acidet yndyrore esenciale që japin lëkurës butësi. Vaji i ullirit për kujtesën dhe për fytyrën ka veti rigjeneruese dhe aftësi të mirë të jetë aleat hidratimit të lëkurës në reduktimin e djegjeve nga dielli dhe dëmeve nga dielli dhe shtrëngimet e lëkurës së fytyrës. Redukton rrullat dhe pigmentet që është e shkëlqyer për ruajtjen e lagështisë natyrale të lëkurës. Vaji i ullirit mund të përdoret gjithashtu edhe për trupin. Përbërësit e pastër dhe natyral që gjenden te vaji i ullirit zvogëlojnë gjithashtu edhe problemet e fytyrës dhe të trupit dhe ndihmojnë në mënyrë më të mirë në përmirësimin e saj. Vaji i ullirit për fytyrën dhe për trupin do t'i përshtatet pothuajse çdo lëkure, veçanërisht edhe kujdesit të veçantë që përshkruhet dhe rekomanduhet nga ekspertët. Ky vaj ka një sër lëndësh ushqyese të rëndësishme për trupin. Ai përmban shumë ujë dhe acide yndyrore të ngopura esenciale. Ai përmban përqindjen më të lartë të acidit oleik, acidit palmitik, acidit stearik dhe acideve të ndryshme. Vaji i ullirit për fytyrën tuaj mund të jetë një aleat shumë i mirë i shëndetit të përgjithshëm, dhe si e tillë mund të rrisë vlerat e trupit dhe të parandalojë komplikacionet e tij. Ndaj dhe ekspertët sugjerojnë përdorimin e vajit të ullirit. Vaji i ullirit është një tjetër produkt shumë i rëndësishëm edhe për shëndetin tuaj të lëkurës. Ai hidraton lëkurën, zvogëlon shenjat e plakjes dhe pigmentet, lufton stresin oksidues, stimulon prodhimin e kolagjenit, pastron lëkurën nga toksinat, zvogëlon rrezikun e akneve dhe ka veti të mira antiinflamatore. Përdorimi i vajit të ullirit në receta të ndryshme mund të përmirësojë dukjen e lëkurës suaj dhe të sjellë rezultate të shumë pritura në mbrojtjen e saj. Kështu do të arrini të keni një mbrojtje më të mirë të shëndetit të përgjithshëm dhe parandalimin e komplikacioneve të përditshme që i kanosen shëndetit të lëkurës. Vëmendje: informacione në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë, të mos zëvendësoj në këshillat e mjekut tuaj ose ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk kanë për qëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake ndër veprimet ose edhe efektet e tyre negative në shëndetin tuaj.
Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bonit like dhe ta shpërndani dhe të në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë të tuaj.